Përshëndetje nga kuzhina e Nerit, sot kam vendosur të përgatit një syfyr të shëndetshëm, një syfyr shumë të shishëm edhe një syfyr i cili të mbon ngjit. Krejt që kanë nevojit janë 50 gram me tërshar për ndryshe hafa flokën, këtu në Gjermani i gjeni kështu, më kanë pyto do motra si duket, kështu pra e shef një motra të doshra, në gjitha market ushqimur ka me bli. 50 gram me tërshar, mandej frutat e tjerë si shpeshefni, një lukë të gjellës me mjolt, një sheqer vanile, 400 ml me qumsht, një banane. Edhe, bismila, fillojna me përgatitjen, për dekor e qisim edhe pak, edhe jep shishëm të mirë, kanel për ndryshe cimt. E marrim tash të një të njire, ku i hidhem tash 50 gram të shërë, 400 ml me qumë shtërto, i përzina mirë edhe i qesim me uzi, deri sa të fillojnë me u trosh pra. I përzina për ndërprej pra, deri sa të fillojnë me u trosh. Ka shtojnë atash një sheqer vanille, ose vanille ekstrakt nëse keni. Pasi që është trosh kështu, si që përshetme në vleto, e largujnë atash të njiren, onësh. Edhe ja qesim si embelsus mjolten, edhe pse mjolta i humbë vetit, kur tash të nëzit, si qaj, si kurse tash që përgadit i shtu përgune, si embelsus jem të përdorë, kështu përgaditit, ku përgaditim kështu pra ushqime, një lukë të gjellës me mjolt, prap e përsina, e morëm një pjot, edhe bismillah e qesim pjot, e morëm tash bananën, edhe e qesim për mi, pasi ja kemi qitë edhe bananët, ta shimorim frutat e tirur ose të thotë, po ashtu e qesim për mi. Qfar do loj frutit ju që keni qef, mundën i me qitë, ose mundën i me qitë veç bananë. Se mund të një mos me qitë kur gjajq. Krejt për mi e qesim pra kanel ose cimt. Kështu duket edhe syfyrit tek une. Neve na bëft mirë e juve, po ashtu nëse provoni, allojna pranuft agjerimin e lutje tona e diri në recetën e radhës nga kuzhina Nerit, ju tha miru pofshim.